Unë do kisha shumë dëshiroj si ti bënim një prank ati stresit, tani që ta merrim një herë live këtu, sepse sot jemi live nga emisioni, dhe ti thoje që ti bënim një shaka të tipit që keni marrë një qen ose një luan. E ke parasysh? Që keni marrë një luan të vogël edhe duhet ta mbash ti nga shtëpia se mos lënë ta shtëpisë si ta mbajnë luanin. Po një do është një kuriozitet thuaj se më thot ky i zoti luanit që qen luani duhet duhet të ushqehet me mish dele, po mish i deles vjen nga Vlora, nga i fshati Vlorës. Ti themi që është, ti themi pa mazë të luani vogël, sepse është 6 muaj, 6 muaj është kujtë. Jo 6 muaj, ta bëjmë 4, s'është më besueshme. 4 muaj po do mish dele thuaj, çdo javë duhet dikush të vëjë ta marrë Vlorën. Nëse po nisëm që ta përgatisim kështu që të jetë sa më reale, ti themi që do ta mbajmë për klip, sepse ne kemi ja dy plane thuaj, që ta arrisim të luanin edhe ta mbajmë. Po ta mbash ti te shtëpia thuaj, se unë s'mbaj dot, s'kam vënë se s'mlë baçi. Edhe emrin ja vëm kështu, Nostra. Ë? Nostra. Nostra. Dhe ma me nemi në nështë. Në ojtë stresi pra nostre. Me viva voqë. Po pra nostre, pra ndaj, se ka piti nostre. Ose nostres. Nostre, nostre. Me viva voqë. Po viva voqë, po. Katër... Katër muaj ishë. Gjashtë, gjashtë. Gjashtë? E. Qaj të bon? I isha në Tiran, po më desh ti ka se zbon për në Kosovë. Pa, di që kam bo? Ka marrë një klysh luan. Po? Edhe nuk kam këta lejë më plak, po është në Tiran. Po e marrë une? Pa, di saj bukur është, është i bardhë. Ta marrë une, vla, më se rrujt një rogë. Po... Në të satë është të shpia. Po... E pra, se kjo du të më matë ke shpia, vla, që nuk është shumë që rrinë. Pa, di saj problemi është 6 muqë, vla, është saj gomarë, më bu. 6 muqë? Po në hamër, vla. Ku është këta shofje? Po pra ne, dështë të tash me dhone e tipi. Sa lek? Se jo e ka marrë, unë e ka marrë, po... Problemi është sa e ka angrë kamër atë tipit edhe do me... Mos, më bërë... Nostre, pra, nostre... Unë, a ditë fortën ty, ta themi historit të vërdet, shpet e shpet. Oh, je. Shkoj me takura me ti, unë në brillantin, shkujnë të ca dhoma aty në... A të barë për pa, e, prit shkuj gjo, prit shkuj gjo, prit shkuj gjo. Për që ku gjë, dilë të dilë. Se ju e bëni... Së kajgjë, bro, bashdo në skajgjë. Bashdo në skajgjë. Po mund t'ja themi, pëse nuk t'ja themi që jemi live nga emisioni? Thuaj, që jemi live nga emisioni. Thuaj, jemi live nga emisioni. Jemi live, po... Oke, përshëndesim, ne përshëndesim stresin. Dhe t'ma është anëbaj punë të. Ciao. Ok. Qa tha, e marim thëpu, qa thua, ku ta qënë atë i 6 muaj shta? Thua në atë. Ku 6 muaj shtë? Êshtë normalja, është normalja. Lala të përshëndesim, bravo qo. Do e mbanë dhe lalaj. E mbanë sa e mbanë dhe banjë. Që ishe ka pos, i ka ngrën këmë njëri. I ka ngrën qik majën, qik majën e kërëmës. Po Çalli, po shumë mirë, ja dhe me Luanu bët, po shumë mirë, bravo, shumë lezeshëm. E morëm dhe i Luanë, blak. Ore, qa flasin, bemi pak tani, bemi serios. Qa flasin në portalet, edhe që vdete kënga aje i lumdu që e ke përmendur. Për mikja jo të sekrete, kush është, po flasin portalet. Që ka thënë në Heraldo. Edhe që kur këtë lidhja, unë si bëj publike ato. Po, bra, kjo është ideja. Po, ja fusin kotë, janë të reme njerës. Po mirë, Noizim, a do nga këndosh, si me ndonë? Po si jo, a keni mikrofon për mu? Por, jo, jo. Me mikrofonë, me mikrofonë, këndoj gjithë të burë. Pa mikrofonë, këndoj gjithë të burë, veçanë.